الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فلندريمة الأضرمة تكون الله جل جلاله صلاة سلامة بشنديت الدعاء لوت ميراث ميراث باربا محمد تبيرنا عبد الله mbi Ali Bejtin, familjan e ti të pastet, mbi sahabët, shokët e ti të ndërshem, dhe mbi gjithë pasust e sënetit pasë e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam derin ditën e gjykimit të ndërruar rëzër dhe motra. Sot në vazhë dhe në ligjeratëve të e cilët jemi duke fulë në lidhë me shëmbëlltyrën Muhammedit ari i salatu e salam, me të tjere të nësjelit e tia, se si trajton të të tjerët do të flasë për një temë të rëndësi së ajo ka të bëjë se si sile i Muhammed a.s. me shokët e ti, me sahabët të cilët jenë gjenratë më e mirë e dalën si përfaqët të tokës, të cilët Allah të ala inderoj që të ishin dhehmtar të njërit më të mirë në si përfaqët të tokës ata patën fatin të shihnin njërjën më të dashër të Allahu Ta'ala dhe të donin atë më shumë se vetën e tyne dhe të ndihmonin me pasurin edhe me jetën e tyre. Ata në emër të mbrojtjes e fejsë Allahu Ta'ala dhe dërguarit Allahu Ta'ala emigruan kur pat nevoja, si kur që ishin muhajgjirët e mekës. Ata e ndanë pasurin e tyne për të ndihmu më e mekes, emigrantet e mekes të cilët lënë gjdo send për hirë të lau të në meke në tyre, në vendlindin e tyne, dhe emigruen në Medine, ku ju premtu prejnësarive, medinezve, se do t'i ndihmonin ata të cilët e kishin ndihmu të dërguarin e Allahu Teala dhe kështu edhe veprun. E ndihmuan pejgamberin Ali Sallallahu Alaihi Wasallam dhe i ndihmuan besimtarët që ishin pranë Rasullullahit Sallallahu Alaihi Wasallam. Këta janë gjenerata të cilët Allahu Teala i lavdëroi në surën Tauba ajeti 100 kur tha: "Es-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar wal-ladhina tabauhum bi ihsan." Janë ata të

ata në jetën e tyre në dhurim të Allahut Taala sa ata ishin njerëz më dashur të dashur tek Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe ata ishin gjenerata që Allahu Taala ishte i kënaqur me ta. Në vazhdim të ajetit tha Allahu Taala Allahu anhum wa radu an. Allahu ishte i kënaqur me ta dhe ata ishin të kënaqur me Zotin e tyre. Si mund dikush të del dhe të flet keq për shok të pejgamberit alayhi salatu wassalam pasi që Allahu Ta'ala e shpreh knatsin me at gjenerat. Allahu Teala Allahu anhum wa radu an. Allah allahu ishte i kënaqur me ta dhe ata ishin të kënaqur me Zotin e tyre. Muhamedi alayhi salam ishte i kënaqur me ta. Prandaj neve kur i përmendim emrat e sahabeve, shokët e pejgamberit alayhi salatu wasalam, çfarë themi? Themi Allahu an. Për shembull, Hazreti Ali radiallahu an, Hazreti Aisha radiallahu anha, Allahu Allah u qofti knaqën me të përgjerim femrorë. Se këta janë ata të zërët Allah u i përgëzëj me gjennet, në vazhdim të ajetin, surët të u bajetin një qenë, wa adda lahum jannatin tajri tahta al anhar dhe u pregaditi aty në jannete kopshte në të cilat uh, ecin uh, khalidina fiha abada për gjithmon kanë me qenë këto gjennete që Allah ta'ala i ka pregadit për besimtart e mirë dharik e lfauzu l'adhim ky është fitimi i madhë kjo është fitoria e madhë të përfundosh vla jetën e kësaj bote për plët sprova, nuk e fillu nga shajtani malkumi cili vazhdimisht do të mundohet që të nga devjoje prej rrugës ton, drejt Zotit ton, duke na deviju prej e, synetit pasët Mahmedit Ali Sratu Salam dhe mundohet me na me bidate, me risi, me gjera që kundoshtën traditën e pasët profetike të Mahmedit Ali Sratu duke u mundu që të na e bëje të kapshme dhe të këndshme, gjera të epshit që i dhrejnë Allahum dhe dërguarin e ti, ti mëse delë dhe shpëtën, pa i bo kufër, pa i bo shirkë, pa e mohu dhe pa i shëqru Allahot shok dhe pa deviju prej sunetit pas e Muhammedit Alehi Salatu e te atëhere ke fitu të përhershmen dhe ke fitu gjennetin, uh, gjennetet Allahot Ta'ala uh, në cilën do të qëndran për gjithmon. Dhe Allahot Ta'ala këtë përfundim e qujti dhe li ke fauzul adhim, kjo është fitoria e madhe. Kjo është fitoria të ndërru në, në lozën. Me dalë, i pastër, për i shirkët, për i kufrit, dhe i kapur fuqeshëm litarin e Zotit në librin e ti, Kurani Famlartë dhe në synetin e dërguarit ti, Mamedit Alehi Salatu Veselam. E ti lishën sahabat, shok të pejgamberit Alehi Salatu Veselam. Mërë për, që ka qujmë sahabi? Që ka qujmë shok të pejgamberit Alehi Salatu Veselam? Se Rasulullah s.a.s. i kështë e qujtur me këtë emër kur tha, më ka marë mali për vlezrit e mi, e lesna e hua nuk e ja Rasul Allah, a nuk jemi vlezrit e tu, jo i dërguar i Allah të tha pejga mirë alisatë antum ashabi, ju e një shokët e mi. Dhe sa vlezrit e mi janë, ti, unë, generata që kanë ardë, pas Mahmedit alisatë salam, në distancë të largët, edhe kohore, edhe geografike, mirë po e dojnë Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam më shumë se gjithë dhe se pasurija e tyne, se familjarët e tyne, edhe se jeta e tyne. A kjo është imani i sinqert, ta dojmë Resulullah sallallahu alaihi wasallam sallam më shumë se gjithë dhe mos më thuj, baba ose nona, burri ose djali, shoku ose vlau, regjimi apo medjat, po ma imponojnë mu njërën e sjeljes edhe unë duhet mu sjelë në këtë formë. Ja, Knetsia e parë dhe e fundit duhet të jetë synim për se cini për neve, knetsia Allahut dhe dërguar e ti Muhammedit a lehi salatu e sëra. Këtë duhet të jetë synimi jënë primar. Ne duhet të rjetën tonë, të përkushtohëmi njërës jetesës ton konform urdhresës e zotit ton. Që zotë jënë ka lypë ne me tu. Kull inë në salati, wa nusuki, wa mahjaja wa me mati, lillahi rabbil alamin. Thuj, namazi hajiim, haqji kryrja e riteve të haqjit e të umres, e të kurbanit tim, jeta dhe vdekja ime është për Allahun ta'ala. E tër jeta ime është për Zotin tim. Më gjezën e hershëm, qohëm, gritëm, me bismillah, Maravdes, fali namazin dhe paracitën para zutit tëmë. Për të falenderu që ma mundësu edhe një ditë me bë falenderim dhe i madrisë ti, me falenderu për një metët dhunti që mi ka dhonë, e dhuntia më madhë është tu zimin që na ka mundësu me njoft madhin e ti dhe me shpresë insha Allah do t'i kalën këtë ditë të sprodhëve të kësaj botët sprovuse, dhe do të dalim para Zotit ton e ta gjejmë Allahun e ai ti jetë i kënaqur me ne. Ky është i çdo muslimanit i cili e, ka besimin e fortë dhe bindjen e fortë në Zotin e tij. Të jeta ime do të duhet të jetë konform kërkesave të Zotit tim. Është i vetmi që meriton me u përzi në jetën time. Ai është i cili më ka kriju dhe ai vendos rregullat ushqimit të vesh mbathjes, të adorimit dhe mënyrës së jetesës time. As kush posa Allahu Teala e pastaj prindërve meriton me na upërzi dhe i lejohet me na upërzi në jetën tonë. Të gjithë të tjeret, për zire të përziret të cilët i bëjnë, nëse kundër shtojnë me ligjin e Zotit dhe sunetin e pejgamberit Ali Sallallahu salam, Wasallam, fa huwa mardud, është e refuzuar dhe nuk duhet mundu me fitu knacësi në njerëzën dëmë të knacësis Allat e me i dhru kryusin. Për kundë razi, primarë është fitimi njerë e knacësis Zotit tim, pastaj prindet tim, e pastaj edhe rrethit nëse është në përputhje me kërkesat e Zotit tim. Por nëse kërkesat e rrethit janë kundërshtim me regullat e Zotit tim, që a i ka para pasë e duhet ta kem jetën time atëhere, janë të refuzume. Së mund tash me dëgju gruntime, apo edhe prindin tim, apo edhe vladin tim, fmiun tim, me më kërku me bo një darësëm në cilën ka alkohol, apo ka përzire gjinime, edhe unë tash vëlla po më bjenë keqë, unë së mund me aprish. E me zotin, po i shala zotin na i falë. Vla, jeta janë duhet jetë konform fitimit të knatsi se zotit ta. Pa ne kanë qërë të tilë kjo gjenratë për cilën përdu të flas, edhe pse ka shumë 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 për të folur për këtë gjenerat, mirë po në pika të shkurta për të parë raportin e Muhamedit Ali sa të sam si ka pas me shokët e, e tij, të cilët vërtet i ka dashur Resulullah sallallahu alaihi wasallam, po edhe ata e kan dasht, masë, kanë dashur te i masë Muhamedit Ali sallallahu alaihi wasallam. qenë gjendje me sakrifiku e, besimin e tyre, bindjet e tyre, kanë qenë gjendje me sakrifiku familjet e tyre, pasurinë e tyre, mallin e tyre, familjen, vendlindjen, edhe me emigru për shkak të mekes, Abubakri, Omeri, Othmani, Alihu, anhum, esa, esa të Mekës, Abu Bakri, Omeri, Uthmani, Aliu radhiyallahu anhum, e sa e sa të tjerë. Me lan vendbanimin dhe më shku në një vendbanim banim tjetër vetëm e vetëm për me mbrojt besimin e tyre. E neve sot nuk kemi mundësi me bëhijret prej mëkatit në adhurim të Allahut Taala. Cigare në thjesht njëri sënë e për i zatë zotit. Për hirtë Allahot. I thu, e le e vla se është e dëmshme, gjithë dhe të dëmshëm, Allah e ka ndalu dhe është haram. Lërgojo, po e shala për e shala, po të qebre së po mojnë. Ata kanë mujtë me lonë tërë, të mirë të e kësaj bote, që i kan, kanë arrit me vite e vite, me mund e sakrificës të madhe, dhe për hirtë Allahot ala, kur zotit i urdhërëj, shkonin me dine për të rujtë, fejnë e juj për të falë namazin e juj, si duhet, se nuk i lejonin me fal publikisht namaz në Mekë, ata i lëm për hir të Zotit. U larguan për alkoolit që kishin të dashur. U larguan për besimit të devijuar që kishin kur besonin në idhujtari. Dhe këtë bën për hir të Allahut Teala. Dhe sa ti mu do në më më thonë, jo lasë jam gjendje me lonë, cigaren. Motra jonë do më më thonë, mu nuk jam gjendje me vendosë, shamin, ka vakt, kismet, që njere, edhe pak, mas të ene jo ti martaj djemë, ti martaj nusët, e në fund, në penzian kërdel, del, me ja kam sy me shku me u mlu. Se bedin kjo sa kam i dhonë zoti, jetë kësaj, edhe mas i në pleçnim ose kështë kërkush, e që tash du mu bo ha gjenon, ha hanem, edhe mas të ene mi ju thonë nuseve, tash më thuni mu, ha gjiana, ha gjiana, ha gjenona, ha gji qadion edhe me majtë atë qamine bërtë, apo baba haqji me këqyrë me majtë të spip, e jo me shku kur është dashtë. Pse së pashkan haq, vëllaj së në maj haqjin hoq, pse s'u përman, që është pesha e haqjit që s'u përman që ti haqj. Dë me vjedha, dë me mashtru, dë me rajt, dë me trahtu, që ka dë me bo? Ti tër jetën du të me e kalu në përputhje me besimin tënë. Ti s'ke nevoj me shiqu jetën me e kalu një periut ma dhe të jetës, ma harame, në fund ma sena hajtë i shala më s'pon botë më shku në haqë edhe pas të roho, edhe se e patë garancionet, e garancionet të e pomë një që ndodhë i vitet e kalu me, kur e patëm një virus i cili ishte në gjedi edhe me fshi pa prit mas jetë të babalarve edhe vlezave tonë dhe jetët tona edhe u habit njëri se qëfar e jetë. Ke garancion ti edhe unë se e, do të arrim të nesë mënë. Momentin i parë që tjipët me bërë tëube, bëne. Sot fillo me namaz, sot vendose shamin, sot largo alkoholin prej restorantit tënë, prej marketit tënë, prej dyqanit tënë, sot largo prej kamatës, të gjitha gjanat që i dhrinë zotin tënë, sot largoj për të tëne, mos e prit të nesër mënë, se se kemi të garatu më asë njëni për neve të nesër Ne nuk dim a do të arrim të nesër mënë. Kjo gjenrat e sahabave, shokët pejgamerit alisat sëlam, meritën lavdata dhe meritën gjdo fjalë të mirë, për arsu se vërtet kanë qenë njërë që kanë sakrifiku në mbrojtë e kësaj feje të Allahu Tala. Mos për pas qenë këta burra të ndarun lazen, ne sot, Allahu e dhe në më mirë, se këshën pas këtë feje që e kemi sot këto. Këta kanë qenë ata të cilët e mbrojtën Muhamedit Ali sallallahu alaihi wasallam me pasurinë e tyre edhe me jetën e tyre. Këta ishin luftëtarë që luftuan luftën e Bedrit, ishin 300 vet kundër gati 1000 vetëve, nën çën në e kusur e politeistëve. Dolën me mbrojt Resulullah sallallahu alaihi wasallam, do, dolën me mbrojt dinin, besimin në një Zot. U persekutuan për akrabave të tyne, familjarve të tyne, 13 vite në meke, edhe 2 pas i gjretit, për 15 vite, dheri sa u bë balafacimi i tyne i parë, luftën e bedrit, kërshi kërshi. Dhe këtë e në meritor, që ne kanë për cjell fjallë të Muhammedi të Alei Sratë Këta e në meritor që ne kanë për cjell fjallë të Allah të si i kanë zbrit Muhammedi të Alei Sratë o ata që zgjasin gjuën për sahabët, ata nuk jenë muslimen. Ti, kur dën me sha fen Allah Teala dhe s'ke guxim me e sha. Valla sa është Kurani libri i Zotit. Nuk kanë hadithe sahiha fjalë pejgamberit Ali selam, këto llafe, këto vepra, çfarë bën? Godet transmetuesin. E këtyn e llafë i godet sahabet, Kështu bën Rafidit Shiat, të cilët i sulmun gjeneratën më të mirë sipërfaqe të tokës, shokët e Muhamedit Ali sallatu wasalam. E shajtën e Bubekrin, e shajtën Omerin, e shajtën Othmanin, e shajtën Hazeti e shajtën shokët e tjetë të pejgamberit alihi salatu o selam. Ata të cilët Allahu tha për ta, rëti Allahu anhum, Allahu ishte i knaqë me ta, wa rëdu an, dhe ata ishte i knaqë me zotin e tyne. Po mos kishin qenë të knaqë me zotin dhe pejgamberin e tyne, ata s'kishim me bot gjitha ato sakrifice. Pra ndaj, prej të parve që, që qëndru nga të Mamed, alihi salatu o ishte Ebu Bakri, radiallahu anë, i cilë ishte dy vite me i rise Muhammed a.s. Mirë po, ishte prej të parbe që e besoj pejgamberin a.s. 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 ishte i më, vë, më vënë por fuqishëm që ndrej në mbrojtë të Resulullah sallallahu alihi vësallam, ishte burë, mashkulli, fuqishëm, autoritativ, mesin e kureshitve të mekes, dhe ishte fështirë dikush mja këthuj fjallën Hëzët Jomirit. Dhe këj burë qëndrej afer Rasulullah i s.a.s. dhe i fërcëj radhët e muslimenve. Hazeti Osmani, Hazeti Osmano, Eban Affan, po ashtu qëndrejnë pran pejgamberit a.s. dhe me pasurinë e, e, e ti. Ishte I shte i fuqishëm materialisht dhe sakrifikoj pasurinë e ti në mbrojtje të fesë Allahu të Allah, dhe ngritën e fjales Allah të dhe mbrojtje në sunetit e Muhammed të a.s. dhe personalitetit të ti dhe jetës e ti, Muhammedit Ali, s.a.v. Ishte njëri në shkallë të lartë të vlerave të moralit, i sjelqëm të edhe pejgamberi Ali, s.a.v. prej ti, si kur që të flasë pak më vonë. A këta i donë të pejgamberi Ali, E Rasulullah i kohë ka dashtë, e kemë obligim edhe neve të ndërrundë lazën me edasht, edasht, mbiri, Ali, Sratu, Përëndaj, regon, e dashtë, e dashtë pejgamberin Ali, s.a.v. Pra ndaj të regonë sahabia thët, mas shumë ti që i dëgjoja pegamerin a lësratu e salam, ishte e bobekri, omeri, othmani dhe të tjiret. Për shumë në njënin, Rasullahi s.a.s. të thonë, isha on e bobekri dhe omeri, hyra on e bobekri dhe omeri, dola on e bobekri dhe omeri. Për edhe këta ishin khalifet e pak pas dekes pejgamberit Ali Salatu Salam, të cilët e morën për gjithësin e rrujtë unitetit të besimtarve muslimenve dhe për cilën e mesajrit Allah Ta'ala dhe sunetëm të pejgamberit Ali Salatu Salam tek njerëzimi në të rruzullin të kësor. islam nuk ju ka zmrit vetë amarabve, që marrë dikush edhe me mësha mu nëse unë mundohë me jetësu fjallën Allah dhe sunetën e pejgamberit Ali Salatu Salam dhe me më hop në Arabi, se ju jeni Arab, ju jeni Turq, ju jeni Lindor, ju s'keni të bani kur gjabë me Shqiptarët. Ne jem Shqiptarë, jem Musliman, po jem fejnë e Allah që më ka zgjedhë për tër njërzimin, jo vetëm për Arabët. Për tër njërzimin e zgjedhë Islami. Pra daj, Allah ta ala la vdrej edhe Bilalin, radiallahu anhu, dhe i pa pega mera i sotë sëram shtëpin e tije, pa hapat e tija i pa në gjennet, nalët e tija i dëgjëj, në gjennet. Ishte rëp, sklav, i zi i Etiopis, por unë grit në pëzit të lartë u bërë më e gjamit pejgamberit, alehi salatu o selam. Ishte Selman el Farisiu, i cili ishte persa, nuk ishte arap, por unë grit u afru ma ehli bejt në familjen e pejgamberit, alehi salatu o selam. Dhe ishte i dashur i Resulullah sallallahu alaihi wasallam për mëna tregu se la farka baina arabin wa ajami nuk ka dallim mes arabit dhe jo arabit të zirë dhe të bardhit të kuqit dhe të verdhit illa bit takwa përveç me devotshmëri takvallah u taqwa ha huna do tha më me dalesan devotshmëria është këtu në zemër është nuk është në pjesën e jashtme as pasurin tonë po është këtu zemra jote është ajo e cila ty që ti të më tërpru kër ban pun tërpru se ka shizotit tëndë. Të. Zemra jote është ajo që të qtenë ty me ungrit erët në mëngjezë me kry obligimin që e ke ka shizotit tëndë të dhe me falë në e sabat. Êshtë devot shmeria, tak balëki që është i motrën tëndë të me vushamin dhe me respektu urnin e zotit. Vullon tëndë të të me shku derën haqë, me shpenzu gjithat pasuri e me nda prej kohës vetë, me lanë të rektine vetë, familjen e vetë, dhe mi thonë Allahut, le bejk Allahum, me le bejk, të përgjigjëm o zotë jim, për të përgjigjëm. Tim këthiru në erdha, duke e shpresu fitimin e knaci zotit vetë dhe faljen për e ti që kur të atakojmë Allahun të alaj me qeni knaqër, me ni, kjo është synimi se si cilit në ruzullin të për muslimanve. Dhe duhet të jetë synim i qdo njerëjot, qësh me ju afru unë zotit tim, e, uh, e, uh, Allahot kriusit, uh, kriusit tim. Uh, Përgamera e sa nuk më gërën të me shprej dashurin dhe i uh, të ti, grave të ti, afmive të ti, po edhe shokve të ti. E të regonë Amar ibn Al-As, thët e, uh, u pregatitëm me shku në në një prebetejave të muslimanve që e kishin kur sulmoheshin për e jo muslimanve, ishte beteja dhe të selasil, dhe thot, e pyta pegamirin a lësatë selam, a ju nësi a habbu i lejkë, cilët njërës jenë më dashër të këti. Në këti më doke se mbeta mangi pa e cekë, kush është sahabi, kush është shok i pegamirit a lësatë selam, që e meritoj hidrimin, që e meritun uh, knatësinë Allahu të alë. Për mi thonë dikuj vlazen sahabi, duhet mi plesu disa kushte. Në një, me qenë kuj bashkohanik i Mamedi të alisatësom dhe me e pa Rasulullahin sallallahu alaihi vësallam. Në në dy, me e besu se e ka pa Mamedi në alisatësom dhe e bëgjeli, e ka pa dhe u khalifi, e kanë pa dhe më të shumë që kanë dekë si jo musliman, por se kanë besu Allahun që është i vetëmi zëtë, që më rriton mua dhe mos më i shoqëruati asgjë dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Allahut Allah se besuan E bu lejebi ishte i ti, lagja i pejgamberit, alisat sëram. Kishte një pejgamberin, alisat sëram, djatë vlaut, për nuk e besoj Allahun që është një zët, që meriton mua dhe Nuk e besoj Muhammedin, alisat sëram, që ishte rëb dhe i dërgumi al Allahut, që ishte Rasulullah, pejgamber. Përdej, në një, me pa po pejgamberin, alisat sëram, në në dy, me besu Rasulullahin, sallallahu aleyhi ve sellem, që a i ka ardhë me të uhit, me një shmëri në besim në zëtë, dhe ka ardhë me e, mesasht që lorës se o zhjetë për Allahut me qenë pejgamber dhe në tërën me dekë si musliman. Se ka pas raste, për shumë burri u Muhabibës, ka besu Allahun një, ka besu pejgamberin e nësëm si pejgamber, e, ka qeni martu me qikën e bu Sufjani, të Muhabibën, dhe ka po hijret bashkë me ta në Etiopi, për irtë Allahut talë, dhe kërë shku ati është mashtru me të mira të dynjës, dhe, ka pranu ofertën e banorëve të atjetë që me kalu në fejnë e tyne dhe me elon fejnë Allah të tala dhe është bë mërtetë. O dalë për Islamit. E ta shmëndët këtë qëtë sahabi, pse e ka pa po pejgamberin Ali Salam, kërë o dekë si jo musliman. Nëse e ke pa po Rasulullah A.S. e ke besu pejgamber lëkën e ti, dhe misionin thirin e ti, dhe ke vdekë si musliman ti e sahabi, shok i pejgamberit sallallahu alajhi Dhe Resullullah sallallahu alajhi wasallam kta i donte i çmonte dhe nuk dinin sahabët me i dallu shpesh herë a jam unë mirë më i dashur te pejgamberi sallallahu apo po e don dikon tjetën, më tepër se se mua. Adaz kur e shënin se si po buzqesh Resullullah sallallahu alajhi wasallam para tyne, se si po sillet me ta me nënin se mua është më dash më shumë ti. Prandaj kur e takon edhe Resullullah sallallahu alajhi wasallam Mendoni se unë jem aj që po më dënë mas shumë të imamit e njësat salam. Dhe kërë ja frohëshin Rasulullahit sallallalli vësillem, shpresonin që të thosht të e pejga mene samë, po, ti i maj dashurit të une. Dhe Amr ibn Al-As, ka që për isabëve të njohër, dhe për komandantëve të njohër, të ushtëris islame, qasje kur e shqiptet e pegame e Sam, më ndonët e se ajo është majdashet e pegame po e Sam, po kur e kërkonin që me shqiptu, me guj, me fu e pegame e Sam, Rasulullah A.S. atyne ishte shumë i sinqert. Dhe thot Amar, eben El-Az, thot e pyta hadithen të transmiton Bukhariu dhe muslimi, e pyta pegame e A.S. thash, e gjunë nësi habbu i leikë, ko e dënë mas shumë ja, të ja Rasulullah, tha pegame e A.S. a ishen a u mara me të të një du gru, të disa raste, dhe mara zbën bë fol, e nuk o marë, nëse një gru është muslimonet dëvëqme, është me namaz, e mbulume, e respektume, e dashër për burin e saj, e ndërën burin e saj, e respektën, atë familjarët e ti, ja edukon fmi e ti, nuk e idhërën burin, pse mos tjepë, shpreja për burrit me thon vëllai du grun. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bëkë këtë punë ndërmjet vllazë. E tani për shemb la që ti tërkuj si thot. Po edhe gruz vet nuk e thot që po e dal. Kjo gabim. Shprehe ndaj një robëreshe të mirë, ndaj një njëri të mirë, e cila ka lënë familjen e vetë, dhe ka ardhë, afer teje, dhe po të, të qëndrën a fërteje shprej dashurin që e ke ndaj saj. Mos në ngurë, jo me s'po flasë në emën të lafëve të romantizmit apo të qka di une, po është obligim fetar. Kur ka njëri ka thonë pejga me të alesu salam, ja rasul Allah për du filanin, ka thonë ma me të alesu salam, a i ke të regu që po e dënë si shok, pse e ka vrejt që është njëri dëvot shumë, është njëri mirë, është i sjelë i drejtë, Jo, ka thonë, ka thonë, shko dhe tregoj që pa e danë. Presunetit është me shprej dashurin që e kemi ndaj njëri tjetët dhe respektin që e kemi ndaj njëri tjetët. Nëse ne e kem obligim me shprej shokut këtë, ku është lazën me shprej uh, familjarve ta. Ko, ko njerëz nuk din me shprej dashurin e ti ndaj prindit vetë, bobe zënënëzët. Ko prind nuk din me shprej dashurin ndaj e vladit të vetë. Jo Vë du, valla, po dis. Po unë i kam rri, nuk e di tash a kemi shumë raste të këtilla, ne i kemi rri, gjenerata jam i kam rri prindrit të cilët kanë qenë turpërum me mare vladin pran edhe me dash në sy të prindit. Dhe s'ka mund kur mi shpreh dashurin ndaj e vladit. Por sot, sot elhamdullah kemi rrethana më lehtësuese. Jam më komod me shpreh dashurin tonë ndaj prindërve tonë, ndaj grave tona dhe ndaj fëmijëve tonë. Se jam të folë me shpejt dashurin, me bo selfie, hez të gru, kena me dalë Facebook, apo Instagram, apo qka dihune, edhe kur rinë vetën të mërëndshëm, s'ka kur farë respekti, dërsa hajde të vojmë një foto, të i plasim halki që bekalojmë mirë. Ja, vlazen, nësë jam të folë për këtë lojtë dashurin dhe respekti. Jam të folë për sinceritet, që s'ka nevojnë tjertë me ditë, me po Kërë e jo të du me di që ti kërë respekt dhe dashërin dhe i saj, dhe ajo du të mja shprej, të një të njëburit, e vladi prindit vetë, prindi e vladit të vetë. Jo, asë njerë mësë me dashët fmine vetë. Shë babën, shë vajzën, me jaftë të tëra, baba nuk vjen me vizitu, me të një të një qëtetë banojnë, dhe nuk shkën me vizitu vajzën. Vajza mos më konë që shkën të prind, baba kur nuk shkën me vizitu vajzën dhe e ki haji, e ki namazli, e ki në cafit po, në do shta, krenohet në përtubime si burrimin, mirë, për në raport kërë është në familje, është njëri jazë zakonisht të ftoftë. Ose, është i mi me djalin, me nusen, për shumë i ftoftë me vajzën dhe dhëmpërë. Dhe këto e kujtonë që është burnin. Burnin me nëjtë ftoftë me vajzëna. Mësë me vizitu vajzëna. Nuk ko prej islamit kjo vlojë Vajzën, duhet me e dash dhe mës me bo dalimin e, me djali. Për kundra zimush me bon, do shta dalim pozitiv, diskriminim pozitiv që po e quenë sëtë, si se moment e nësëm kur ka të në dhurata, mas pari ka fillu me vajzat e veta e, krasu me djent e ti. Me po, me nda pre vizit, mës me shku vajzës, bajram e mbajram me shku vajzës, edhe E, mos me i respektu të afërmit e vajzës, kjo nuk është prej islamit të mirë. Epitet para njerëzve ti mundesh me pas çfarë do. Mund njerëz me të konsideru dhe hoqë, dhe haxhi, dhe burr i mirë, dhe modoksi i tillë, por Zoti e din gjendën e tonë. Për dashje që kur e pyeta Amr ibn al-As, pejgamberi sa, "Ku e don më shumë ti?" tha gruan time, Aisha. Pastaj pastaj tha babën e saj, Ebubekrin radhiyallahu anhu, ka pas shok pejgamberi alayhi salatu wasalam. Edhe para se mu bë pejgamber, Muhamedi alayhi salatu wasalam ka pas shok të mirë e Abu Bakr radhiyallahu anhu. Pastaj, pastaj tha Omar ibn al-Khattab, Omer. Nuk është shtur, edhe mes më sen shoqnis me ditë shokët se si ti e ke më dalluar dikot prej shokëve të tu. Mi po për me bo të mat mirin, matë dashën, edhe për shokëve, dhe për fëmive të tu, duhet me qenë më i dobishmi për Zotin e vet dhe dinin e Zotit to. Shqo raportin e Jakubi Ali të alisa me vlat të vet, me fmit e vet. Të gjithë fmit i ka pas, 12 më djem i ka pas. Të gjithë i ka pas të respektushëm, të gjithë i ka pas besimtar. As një për fmive të Jakubi të alisa s'ka qep pa besimtar. Kret kanë besu në Allah, fuqeplot dhe kretë kanë besu se Jakubi alisa më shpejga beri Zotit. Mirë për po e ka dalu Jusufin alisa, përshka e ka dalu, për sytë e ti të bukur, apo për bukurinë e ti, apo për shka, pse e ka ditë se njën e prej fmive të vetë vet do të trashegoje në misionin e pejga më bërlëkut. është pejga më bërlëkut. Për se ka ditë, deri sa e ja ka të regu ondërën që kemi surët Jusuf, kur i tha, ja e dhe o babi im, unë i kom pa, po e hada ashara ke u keba, nim dhe të yje, Wa shamsa wal qamar ra'aytuhum li sajidin kom pa dil dhe han të mra në sejre. E ky është aludim i qartë. Me anë të kësaj ëndrë që Jakubi Alisan Mediti se ky është ai pejgamber që po i priste prej evladve të vet. Prandaj edhe e veçoi në dashuri. Bën me dash dikënd më tepër për evladve nëse e sheh se ky është më i mirë se të tjerët sa i përket devotshmërisë. Shumë një gjallë për falet, është në shami një vajzë së ndë, deshte zë deshte, një besimtari dhe vëtëshëm, e dënë më tepër. Te ne është një interesi. O më ka kodhë shpirë të vëllak gërbeqia, që përmë qënë pare, namaz nuk falë, kërka nuk është, më është parja, interesi. E jo une me po e vladin tem që është imi me zotin tem, në nësi rastë mund të të njërë me dalu, pa i bo zullum të, të dytit. Pandaj, mundat njëri me e dalu dikën pre shokve ti dhe me e shprej dashërin kur të pyytet për ta uh, që e du filonin ma tepër se të tjeret. Nuk është njëse vla, së këm e pasur në një shok që me ta jem në gjami në mas sabahut drekës të qindisa kësha me, me të jacis e sha, me ta jem konë në haqë, me ta jem konë në punë të hajrit e takohëm, vazhdimisht të hanë tajtë, ndoshtë të jemi të gjërushëm e takohëm në halkë Kur'anit, ku mësim, zbashko Kur'an, apo dhe hafës dhekin, kjo shok të une ka pozitë më të veçantë. Se za një shok që më lidhë interesi i dy por në adhërim, në gjami, nuk e shok, e, kë, nuk e përtojmë hu shëqërimin me ta, por jem duke të regu për vlerën e shokët i cili është maj mirë me Zotin, Allahu në baftë ne mas të mirë dhe na mundësot, inshallah, që të kemi edhe shok të mirë. Do të flasë, inshallah, në ligjeratën pasuse, do të flasë më tepër për e, raportet e pejgamerit të alisatë sëlam me shokët e ti dhe se si ishte e, kjo kjo sjelje e ndër sjelt e atyre ndaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi tari sallallahu alaihi me ta ادين تاكي من ارادس بيت شمير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته